Mungesa e hapësirave të dedikuara për moshën e tretë është një problem që shoqëron në përditshmëri këtë kategori dhe që bëhet më i ndjeshëm gjatë këtyre ditëve të ftohta. Ambientet të papërshtatshme dhe jo rallëherë të munguara në të gjithë qytetin i detyron ata që të improvisojnë vende për të kaluar kohën e lirë. Të grumbulluar në këtë stres, 10 prej tyre mund t'i takosh çdo ditë këtu, megjithëse e dinë se është në rrezik shembjeje. Kemi pasur aty ke muzeumi, këtu ke stadiumi. Aty ofto fort, tash i kemi zonë stre këtu me kalu kohën. Ku të shkojmë? Është mirë si stre? Qa stre, është mirë, ajo rrezik shembje, shtëpia, pallati. Po, nëse është rrezik shembje, nuk keni frikë që rinë? Si tjetë kismet nga Zoti. Qa do pëllojme, ku të shkojmë? Pensionistët jemi, ajmë. Për te kërkesës dhe dëshirës për të pasur një qendër të dedikuar, nuk e kushtojnë ironinë në përgjigje, duke e mirë kuptuar faktin se shteti ka të tjera probleme. Po të jetë një ambient që rrinë pensionistët aty me një fush, me i barake, me ca stola, edhe mund të kalojmë kohën. Po. Ka tjera probleme shteti. Në shumë? Nuk e di një dinë shteti dhe nuk hynë unë në ne, se nuk me ndresëm. Duhet të hajtë e pensionat aty edhe shikojmë. Sa të rojtë, s'kam për të rojtë mo. Po, sa të jemi gjallë, ka dhe më kohën që, jemi leta me një kafe dhe ka një basta. Kënë një mërë kalamojt e gjithë po për shqiptar, e të jenë sa më të lumëtur. Aktualisht në bashkinë Durrës mungojnë hapësirat e dedikuara për pensionistët, dërsa është në funksion, vetëm një qendër ditore në shërbim të moshës së tretë.